Teksa presidenti serb Vučić ka refuzuar ftesën e Vladimir Putin për BRICS-in në qytetin rus të Kazanit, shtrohet pyetje nëse dilema e BRICS është e vërtet apo thjesht gënjeshtër e regjimit në Serbi për të fituar kohë, para dhe për të mbajtur pushtetin. Sipas sociologut Dario Hajric, BRICS ose BE është një dikotomi e rreme që shërben për të ruajtur polarizimin midis qytetarëve serb dhe mbështetet në një keqkuptim të asaj që përfaqësojnë këto alianca. Tabloidët proqeveritar her pasere vetë regjimi e paraqesin BRICS-in si një lloj alternative ndaj Bashkimit Evropian. Megjithatë, Unioni është një aliancë politike dhe ekonomike, një bashkësi mbikombëtare e vendeve europiane. Tha Hajric edhe shtoi se BRICS në thelb është një aliancë ekonomike e vendeve jo europiane. Ne nuk mund t'i bashkohemi asnjërs prej këtyre aleancave thjesht duke trokitur në derë dhe duke plotësuar një formular aplikimi. Antarësimi vendoset nga vendet e tjera bazuar në një sër kriteresh, nëse janë përmbushur apo jo. Polemika që shohim periodikisht në publikun serb nuk ka të bëjë me këto kritere apo avantazhe dhe dizavantazhe, por me pasionin personal, me këtë apo atë fuqit huaj dhe nuk ja vlen të shpenzosh kohë për të diskutuar apo për të kalkuluar mendim dhe opinion për këtë gjë, theksoi sociologu Dario Hajric. Kryetari Partisë Qendra e Serbisë Zdravko Ponoš tha se fjalia më intriguese gjatë vizitës së saj në Beograd, kryetarja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ishte se veprimet e Aleksandr Vučićit pasojnë fjalët e tij dhe theksoi se demokracia në Serbi nuk është në listën e saj prioritare. Është një fjali që i sëmur qytetarët e Serbisë, ndonse ajo me siguri e ka thënë të vërtetën nga këndvështrimi i saj, sepse Vučić u realizon ato që i ka premtuar dhe problemi ynë është se qytetarët e Serbisë janë ata që vetëm e vetëm paguajnë gjithçka. Ajo është e interesuar që Vučić t'i plotësoj gjërat në lidhje me Kosovën, të dëboj ndikimin rus nga Serbia dhe të siguroj litiumin, theksoj Ponoš. A i gjithashtu vlerësoj se për von der Leyen demokracia në Serbi nuk është në listën e prioriteteve dhe se është e rëndësishme vetëm që të mos zihej aq shumë këtu sa të zihej pastaj rreth rrotull në për Ballkan. Ajo kishte të gjitha arsyet që ta përkdhelte Vučićin në kokë si të ishte një kafsh shëpiake, sepse kështu sillet. Ata në perëndim ka nevojë për një administrator kolonial, jo për një qeveri që respekton institucionet dhe e fut vendin në rrethin e shteteve të organizuara Europiane, deklaroi Ponoš dhe shtoi se Vučić e bëri Beogradin një tutor ndërkombëtar por në kuriz të popullit serb. Sipas tij, historia e dërgimit të një delegacioni në Kazan dhe anulimi i takimit të Ursula von der Leyen me kryeministrin Miloš Vučević për shkak të takimit me ministrin rus i shërbeu publikut vendas, gjë që është e favorshme për Rusin. Javën që polon pas, prezidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e ka anuluar një takim të paraparë me kryeministrin e Serbisë Miloš Vučević në Beograd. Arsyeja e anulimit sipas dhënësit ishte një takim që Vučević e mbajti paraprakisht ditën e njëjtë me ministrin e zhvillimit ekonomik të Rusisë. Për këtë çështje prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se kryeministri Miloš Vučević nuk ka bërë asgjë të papranueshme që justifikonte anulimin e takimit nga ana e presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Vučić tekson se megjithatë në Bruksel ekziston një shqetësim për takimin e Vučević me ministrin rus për rastakojmë me von der Leyen. E në lidhje me këtë temë në një pronuncim ka folur edhe profesori Shref Bymeri. Ai thotë se vëmendja e shëbasë e perëndimit evropian momentalisht është e përqendruar tek ndihma e Ukrainës kundër Rusisë. Mirpo sipas profesorit Bymeri, anulimin e takimit nuk e lejoi Serbinë të luajë me të. Në situatën e tanishme, perëndimi evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë përqendruar vëmendjen në ndihmën për Ukrainën kundër Rusisë fashiste dhe nuk i pranojnë të flirtet prej Serbisë me Rusinë në një situatë të tillë. Kjo është arsyeja që Ursula nuk ka pranuar të takohet me kryeministrin serb, i cili paraprakisht është takuar me ministrin rus. Për takimin e kryeministrit serb me ministrin rus për takimin me Ursulën, Vučić e ka pas organizuar për të provuar me rastin e saj vizite, i cili do të jetë qëndrimi i Brukselit ndaj Serbisë, e cila njihet si anuese politike në raportet e saj me lindjen dhe perëndimin. Më tej profesori përmend qëndrimin e Greqisë në raport me lindjen dhe perëndimin. Me këto birojta që bën Serbia të kujnojnë të qëndrimin e Greqisë në raport me lindjen dhe perëndimin, qëndrim të cilën e ka pasur stigmatizuar 30 vjet më parë gazetari dhe analisti i njohur politik amerikan Robert Kaplan. Në veprë me titullin Fantazma e Ballkanit, atë vepër bie në sytë kryesore e saj, Greqia dashnoria e perëndimit, gruaja e lindjes. Për këtë si talentuar Zef Mazi pikërisht kështu e ka titulluar librin e Robert Kaplanit, të cilën shtëpia botuese detyria patjetër në qarkullim në Tiranë në vitin 2002. Në fund ai thotë se sikurse brukselizimi të vendoset të pranojë Serbinë si antarët e Bashkimit Evropian, ajo prapse prap do tjetë e varur të veproj si të dëshërë Rusia.